Une e kam një tutë, oj bukuroshe. Une po tutna, po lepitesh mu e zi më shkop. Une lepak jom. Pasha zotin ngjitesh te une sikur mini. Ani tani ti i bon pasojat. A pen heq kallzëm drejt. Po vallahi me shishe. Jo shej s'ma len mua. E, veç pak se telefoni tjetër. E, shlun, shko, shko ushtroje zonin. Sonde ki program, e din ti? Edhe pije naj vo, të katunit qashtu, se tani po më shtjerrësh aty. Po, plisi ma të kom kallzu edhe ma herët që nuk... E, e shohëm kur, kur të pim bashkë në tavolinë, atë edhe diçka diçka me të vetë, që the për ushqim. A han ti ma shumë pasulin me suxhuk, a pa suxhuk? A veç suxhuk i thot? A dreqi të hongtë. Ngam, me suxhuki zakonisht lukthi ma pri. Fshatar injorant.